A je prej atyne personave, se tash mu prish edhe pyetja, a je prej atyne personave që të presin gjithë, hajde do e briken mos se jena të prit, jenë në time, kështu. Nëse bëhet puna që ashtu, e lo krejt s'daljet. Që shini të ma gjuhë që ta vëqë pëse u vënova në sa Kemi minut je vënu. Pikërisht. Jo, shumë shpejt bona gati, nuk është që për shembull i bëj gati teshat prej nesër, nuk është që prej nesër, prej ditë. Frena çta. Frena jetë, drejt për drejt jemi. Nice. Do me thonë, veç shona veshë diçka, nuk është që kam komplekse edhe... Nashtë që kjo ma letësën ma shumë. Që kjo është e mira që njerëzit ka njerë edhe nuk munohen shumë edhe në fund dalin. Bukur. Gjatë ditës nuk lyna heq. Apo, qërse është pak edhe problem kur je influencer, kur je person që përcjellësh, edhe pak e ki një, po e thamë kushtimisht, një obligim edhe ndaj kretë atyre që të përcjellin me u dogë në korniza çdo herë, nuk e ki qatë problem ti. Nashtë edhe gjykona prej shoqnis të ofert, unë për shembull të shona në mëngjes, lana bona gati, nuk lyna, nashtë i papu që dal një herë e pi një kafe, në kafe të lagjës, edhe as pak s'më intereson, qa po thoj kushia? Kush jam atë, ku ato të qasë në Instagram, në Instagram jam në Instagram, ama në përditshmëri, nashtë i puna dhe biznesit, ka njerë as nuk kam ku, veç shona bona gati diçka veshje dhe munona me dalë sa ma shpejt për shpia.